e kam thirrë këtë komunikim i mediat për të denoncuar një rast flagrant të turpshëm dhe të pastër politik të ndërmarr nga policia e shtetit e urdhëruar drejt për drejt nga kryebashkiaku i cili ka guxuar të deformoj vullnetin e votës qytetarëve për një arrestim të paligjshëm të ndodhur me datën 3/11/2015 në orën 21:30 në ish bashkinë Manës, ndaj shtetasit Gazmir Luku, me detyrë punonjës i gjendjes civile i bashkisë Manës. Gazmir Luku është njëkohësisht dhe kryetar i grup seksionit i bashkisë së Manzës për Partinë Demokratike. Arrestimi është bërë, ndalimi dhe arrestimi, totalisht i pa mbështetur në ligj, duke mos respektuar asnjë të drejtë ligjore, humane dhe njerëzore. Në mungesë të plot të kushteve të flagrancës, ka pajisur një shtetas me certifikat dhe gjendje civile bazuar pasaportës i cili disponon të shtetasi me shtetësi amerikane dhe në shtetësi shqiptare. Shtetasi Gazmir Luku, para afërsisht 2 javësh, është thirrur nga kryebashkiaku, ku i ka kërkuar drejt për drejt dorëheqjen nga i pozicion pune, për t'ja ofruar këtë pozicion njerëzve apo militantëve të tij, të paarsimuar, por të cilët kanë tentuar t'i shërbejnë gjatë fushatës elektorale. Zoti Dako ja ka kërkuar dorëheqjen në zyrën e tij, shtetasit Gazmir Luku, i cili nuk ka pranuar për të dhënë dorëheqjen. Pastaj lindën dhe u prodhuan këto pasoja, të cilët janë totalisht në kundërshtim me ligjin. Kjo është një ndalim i pastër politik, i bëj thirrje policisë dhe prokurorisë të mos harrojnë, sepse ligji dhe demokracia nuk kanë lindur sot. Demokracia do të vazhdojë dhe ligji do të funksionojë. I bëj thirrje të mos përdoren politikisht nga Vangjushdako për të plotësuar orekset e tij personale. Shtetasi shqiptar, për të cilën Gazmir Luku e ka pajisur me certifikat, kishte një pasaport të rregullt ku ishte shtetas amerikan, i cili ka udhëtuar pothuajse në shumë vende të botës, person i padënuar dhe pa precedent penal.